Un filon? Ja, ku dolëm nga vetura dhe jemi përpara konsullatës shqiptare në manastir këtu. Kemi asistentin e konsullatës Naima Lili, hajde një pas mua për ta njoftu. Naim, përshëndetje, mirë. Si kanë vetëm të konformoj se të kam ndjekur live. Më kanë ndjekur deri tani? Më vjen mirë që takohemi përsëri, sigurisht të njihemi, ne jemi bashkëqytetarë. Të përuroj një herë për pozitën. Faleminderit shumë. Na gëzuat, po patjetër. Së pari të them se na gëzuat tepër që na jeni mysafir gjatë ditës së sotme. Faleminderit dhe ne u gëzuam që na hapët dy herë. Atëherë Niko Qiri pari, ne pas juve. Hajde. Në ndërtesë, duhet të informoj diçka interesante. Kjo ndërtesë është një nga ndërtesat më të vjetra në qytetin e Manastirit. Është e ndërtuar nga një familje hebreje, pra Jaudi, dhe është një monument historik i qytetit. Pra vetë ndërtesa flen, ju do të keni edhe mundësin të incizoni nga jashtë. Gjithashtu edhe nga brenda. Që nga e mbuluar me lule, po do provojmë. Është e mbuluar. Po, shiko, lulet e kam prap bukurin të tyre, japi një bukurit të veçantë ndërtesës. Sigurisht, ne do fillojmë të futemi brënda, mirë, dhe po e shojmë tani objektin, që është ndër objektet më të vjetra, si shta Naimi, të shqiptarve në manastir. Ima. Këtu dëgjojmë në prapavi në fakt zotiristë Qiriazin, që ju treguam dhe ai siç përmendëm më herët nuk ishte mirë me shëndetin gjatë ditës së sotme, por nuk ka dashur të më aprish mua këtë ftesën. Ke se kaçi me gore ili ke zburua me tuka? Jas, po u bë zburam tuka, ti ne mojmë se kaçi me sokiç me atë. Do na falish na im pra? Ju lutem. Do na falish disa minuta, vetëm disa minuta, në rregull. Ky është personazhi që ju folëm? Do si sednish? Këj ta se në vode në... Ne, në stol. Eve këti dajdime. Duhet të flasim Macedonisht me zotiristë të Qiriazin, sepse ju e dini gjithë historin dhe balafaqimet e familjes Qiriazi këtu në manastir, po aji është i vetmi shqiptar bashkë me birin e ti Oliver, të cilët deklarohen dhe ndjehen si shqiptar ortodoks në manastir dhe sigurisht që janë trashëgimtar brezi tret nga Qiriazët e famshëm që ne krenohemi që i kemi sigurisht dhe i kemi aset komtar. Që shkëriste jasë vaka këtë vikëm, pështë ti si familjarën, ti si nashë qëek, i këtë prasham përvo kako sa ose kësh dali si osam në këko edinstveni od Kirjas, ti i sin ti Oliver. Vaka, përvo se gordem, shë sumë delë od familjata Kirjas, kuj babit e moj dedovcite raboteja vizionerski za просперитетот и напредокот на албанскиот народ. Тоа е едно. Второ, не се осеќам осамено, ти си го имам син ми, поите други не ми треба. Цела фамилија, нека што сака, нека си прави, се кријат, сите се плашат да се идентификуваат, дека се од потомство од ова. Сега ми дојде една внука од Севасти Даку, од Торино дојде гробиштето на дедо ми и прадедо ми да ги види во Битово и во Магарево. И беше многу задоволна, се допишваме, се слушаме на италијански. Значи, внука исто така се декларира како... Како православна албанка. Како православна албанка. Да. Таа нешто... Има нешто, таа се нервира од и Герасим. Единствено само Герасим прифати да биде протестант. И таа се љути, оти са не прикажува дека цела фамилија сме протестанти, не сме. Ние цела фамилија сме православни албанци. И јас се гордам ју то и само не сум заборавен од факултетот, од Тетовскиот универзитет. Секоја година ме канат, ме слушат. Ама барам, ете, апел до сите, барам една финансиска помош, оти со мизерна пензија две живеем. Барам исто и помош, син ми да се вработи негде во установа, оти кутриот се мачи сираке од година и пол. Сишко, Ристо, можеш да се седнеш, да се одмориш, да? Можеш да се седнеш, ке си продолжиме со...
разговорот. Како дојде ситуацијата до овде за ти, единствениот Кириас, еден асет на албанците и вие знаете колку сме сега ние факторизирани да сте во оваква состојба? Па тоа е огледало на голем број фактори кои не има заборавено. А ние скромни со синми нечевме многу да бараме полебо погача и си го живеевме животот како што можеме. Али да ви кажам, кога се промовираше во Александар Палас книгата за православните албанци, ево сакам да го кажам, пошто се сликавме таму со сите присутни, кога се враќавме од Скопје, со смртни закани на сими му се заканија 60 души. Оти кажавме кои сме и шо сме. Кој ви се заканува, господине Рисо? Кој ги знам, значи што? Не, партиски определени луѓе, не? Не, не, не партиски. Овие... Националисти? Багабонти, клошари. Клошари и глошари, така. Клошари, не, иначе по партии не одам, не се дружам, изолиран сум. Се плашам од многу, најмногу од жени и оти жената е зло кое без кое не се може. А имам видено и убо и лошо и ти си останал вдовец многу млад. Да, 35 години сум вдовец. Сопругата ми почина на 26 години од грешка на лекарите во Битола. Син ми го растам од година и пол. Само сум среќен што израсна во многу добра личност, значи не е ни комарчија, ни ова си ја гледа фамилијата. И пред короната почнавме да го пуштив во школу да учи албански. Да. Оти стварно греота е, мене јас и во Кичево на празникот за знамето Фляка и Јануари, мене ми постави еден професор од Приштина, зошто вика само не поздрави на албански, а збораш македонски. Такви беа времињата, реков. И татко ми беше многу плашлив човек, се криеше, нечеше многу да зборва, а иначе полиглоти скоро цела фамилија. По 7-8 јазици се збораше во куќата на дедо ми. Почев од албански, грчки, влашки, француски, италијански, турски, македонски, грчки реков, да. И имаше многу јазици, така да, али татко ми беше многу повлечен и затоа одавна, мислам, додека беше жив, тој не чеше да се експонира како православен албанец, се плашеше, не знам од што се плашеше. Какви беа времињата? И јас, секако, од кога ми почина жената, мене живото ми се скрати, и реков, ќе излезам на виделиња, се ќе кажувам за фамилијата, што можам, ќе кажувам. Има многу работи што не сум во состојба да ги кажам, пошто се врши голем притисок на мене и големи луѓе стојат за то и гри ми направија, така да не ќе многу да зборам сега, да се заврши таа работа, ќе ве побарам, да излеземе јавно, да ги кажам сите кои се и шо се и зошто се. Се надевам што побрзо да се реши и за вас ова мизерија да помини, па и за луѓето да знаат, да ја знаат вистината. Треба да излезе многу голема вистина, голема историја има фамилијата наша. Е сега сакам да напоменам, пошто сме тука пред споменикот на Милтон Манаки. Така. Браќата Манаки во Битола се познати, беа сиромаси и ги викаа кокошкари. Оти крадеа кокошки за да преживеат. А дедо ми беше во Лондон и ја дојсе и фотоапаратот и камерата. И му ги подари за да заработуваат. Е што се случуваше меѓу време? Тие одеа во кај војводите, кај овие ги сликаја, истите слики му ги даваа на турците и ги фаќа. Точно знам за случката за Александар Турунџиев, тие го сликаја и го кажаа кај турците и турците го фатија. Друго нешто. Во истото се случуваше, значи тие беа и кодоши и шпиуни. Во истото се случуваше за време на Втората светска војна, скриени евреи и партизани ги сликаа и ги праја. 58 година, ова е од фактор што можам да го докажам
од во директор еден од директорите на Холхаусот во Скопје, Садикарио господинот, тој ми потврди ова приказна точна дека 58 година владата на Израел се токмеше да ги киднапира двата браќа и сред Тел Авив да ги обеси. Оти имаше живи сведоци евреи кои ќе посведочат што праве. А овие нигде во аналите на кинематографијата не е спомнат дедо ми, му направија и фестивал, и споменик, и кино му направија. За ништо? За ништо, за награда дека кодошија и дека шпионираја. Овде треба да видиш не човек, за да ти се врати. Има ше една изрека, направи арно да видиш арно. Ама таа изрека не држи. Сега направи му лошо да те памтат, па тогаш ќе те памтат. Иначе те заборават. Така, ајде, Шкористо, мене ми е жал да ке да прашам уште нешто, како ти беше тебе младоста. Те викај албанче? Море, ме викај и то си имав и проблеми на работа и ова ме деградирае стално. И во свиларата, и во транспорти врски, и во општина, и ме дистанцирае од сите работи. Ај, ова албанчето, како да ме шуткае. Ама јас издржав. Од овде влези, од овде излези. И многу не му давав допринос, ама најголема поддршка, што се радвам, што се гордам, што и син ми ја прифати вистината како што е, и не се плаши од тоа, и се декларира како што сме. Тоа ми е најголем емотивна работа што можам да живеам и да се гордам со Оливер. Значи Оливер ќе остане и позади вас како последниот, да речеме, наследник на Киријази. Нечем да ги именувам. Роднините сите се повлекуваат во некој чоше, во се кријат, зошто како нивни проблем. И дури имаше полемика, ако ме представам, иначе сум да се представам председател на православните албанци во Македонија, а пред мене човекот кој беше прво тој, Бранислав Синодиновски, морам да го спомнам, во формирањето на верската заедница, не знам од кој да не кажвам сега точни кој и како, го претепаја и од бубрезите што му ги оштетија човекот почина. Тоа е реалноста, Чичко Ристо, јас уште еднаш да направам апел за сите, ќе направиме уште една емисија само здравје Боже за вас, апел за сите тие што ме гледат, за сите албанци кои што ја знаат нашата историја, ти си асет на албанците, ти си Киријази, ти си тој што го наследи тоа презиме и мислам дека не заслуживаш да живееш во Мака, и во толку проблеми како што си сега. Јас пред неколку години имав интервју на YouTube од телевизија 21 со новинарот Агин Пушка и кажав поќе работи. И од тогаш ми се свртија на негативна работа, затоа треба велат старите, ќутењето е злато. Ама тогаш кажав многу работи што не требаше да кажам. Само бев сум горд што таа емисија на YouTube добив 486.000 лајков од цел свет, од сите албанци, да одам на Агости Кајнив, ова, она. Ето ме мотивираше да истрам и да останам доследно до тоа што сум и како што сум. Фала ти, Шкористо, го поздрави да ти дај. Може да си продолжиш, ќе се сретниме покасно, само да направим еден круг во консулата. Фалим Дерит. И мири паш. Дит не мири. Прејте за ти Ристо Чиријази, джаджи Ристо ја и Дашур, до Калјојн прате консулата. Ке се вратиме за малце, ама слободен сте, да. Мир, хирам те консулата Шчиптарен до Манастир. Емоциони па пршкрушо миште на им, кур у хап консулата. Пропара ду вите? Пропара тре вите. Тре вите? Дје пом тре вите ќе у хап. Дје тре вите, по е шо са шпет ка калюар ко. Дхе куре паш че валь витет флямури куче зи на мест ругас кресоре те Манастирит, шетиторес те Манастирит. Иште ње... Куреше да е сигур такденат ти гјит хисторин та манастирит куреше ветам фламурин на сокаку неѓе. Што е вртен меритон да тваљ битат
flamur i kuqezi që moti. Por ja, asnjëherë nuk është vonë, thonë, ë? Mirë, hypim. Dhe mu falbit është ai, prap në zemra të manastirasve, çdo herë është falbitur, këta e di dhe ti. Po na i me ke emre, normalisht, te uta e kam unë. Ajde. Herën e parë do hym në salën e konferencave. Në regull. Pra, para se të hym, në fakt do të arroja diçka, në këtë ndërtes do dhe në tre konsulate. Pra, konsulata e nderit e Republikës së Serbisë, konsulata e Rumunisë dhe e Shqipërisë tonë. Atëherë, mund të hym. Mirë. Ok, pra... kur i një mërsërmani? I mërsërmani ku qërin të shkojmë pak më vonë. Okay. Herën okay. E parë, si shes ceka edhe vetë. Ja, nuk kemi NATO, bashkë në Shqipërin, bashkë pa. Në një kënd aty, a? Po, pra. Këtu bahen të gjitha konferencat, që kanë të bëjnë me konsulatën. Dua të sqaroj edhe fotografit që mund të shikoni. Pra, në fotografin majtas, ndodhin të gjithë pjesëmarrësit e kongresit të manastirit. Pra, kongresi alfabetit, Ismail Qemali është në mes, dhe nënë Teresa. Nënë Teresa nga në tjetër, ja ku kemi nënë Teresa. Në lodhëm pak shkallët, ndodhemi pak më lartë. Në hypi pulsin, në hë? Shumë mirë. Pra figurat, ndër figurave më të rëndësishme në historinë e popullit shqiptar. Mhm, sigurisht. Mirë. Kemi hapësirë atyra? Ka dhe një hapësirë, pra zyra e Imer Selmanit si që si. E kontaktuam në fakt dhe ai sigurisht na lidhi me ty, por ata do të vinë nesër, për 22 nëntor, kur është dhe festa e madhe. Nesër do kemi blokojmë derën pak. Do të organizuar një koktejl, bisedë. Mhm. Pra do mbledhemi këtu në konsullat. Mhm. Do të shumë bukur. Dojtë bukur edhe si vetë dita, 22 nëntori, pra ditë më të shenjë për manastirasit nuk ekziston, pa. Po unë e i pyta gjithë manastirasit deri tani, do të pyse dhe ty, a ndjerë është dhe njerë si shqiptar në manastiri vetëmuar? Ja, kur? Fjala i vetëmuar, edhe si kur të isha vetë në qytet, nuk do isha i vetëmuar. Së mund të ishi i vetëmuar me gjitha ato histori që e dhe gjonë kudor që ku shëtit është rëtë manastirit. Këte e dinë edhe ti i vetë, pra të dalësh në rrugë, nuk do ndjehesh i vetëmuar. Do dhe gjojsh dhe do shikojsh fotografit ku kanë shëtitur Gjerasimi, ku kanë shëtitur familja Qiriazi, familje tona, familja tënde, pra ajo ndjesi nuk të lënë të jesh i vetëmuar. Ka ndryshuar kohra, da? Koha ka ndryshuar shumë, pa. Kemi ndryshuar ndoshta ne. Koha është e njëjta, unë çdo herë e them atje. Siç e cekoi edhe Risto Qiriazi, pra ai vetë ka ndryshuar. Edhe tani ai ka kërcënime, mirë po vetë ka ndryshuar, ka marrë fuqi. Kjo i mungon ditëve të sotme pak manastiras. Forca ose guximi? Guximi unë do të kisha cekur. Mirë, mund të ulemi pra të vazhdojmë edhe pak bisedën, ne do ulemi ball për ball. Ku edhe mund? Nëse nuk ka muzikë kamera Një sekundë atë. Kemi dalë në supakun e gjerë. Veç pak se s'kemi mikrofon. Shto më mirë të të cekët. Po, të qelë unë një. Qelë e dritare e konsulatës. Dritare se gjerë që e regulloj. Emisionet live e kanë edhe rëndësin të tyre. A, sa e bukur është dalë e këtu. Po, dhe a di kur kam ardhur për herë të parë në konsulat, atë ditë që ndronjën këtu te kjo dritarja, Bujar Osmani dhe Ali Ameti. Të dy sigurisht politikanë shumë të rëndësishëm për shqiptarët e Maqedonisë dhe që ndronjën mu në këtë dritare. Unë e hyra te dera dhe vodha një intervistë të vogël me kryetarin e BDI-së, se na duheshte një deklaratë, po ishin aq të kënaqur të dy ashtu, duke parë këtu flamurin ton, duke parë më poshtë, duke u valvitur e kështu me radhë. Pak edhe dua ta cek, siç e ceka edhe më parë, për shkak se ndërtesa është tepër e vjetër dhe lart kemi një numër shumë të madh të zogjve dhe pëllumbave, ashtu që mund ta shikoni edhe vetë, pra ka diçka që po, evulosin atë që s'mund ta heqim, pra. Do ta fshim. Do ta fshim se asgjë se një los. Nuk pastrohet, pra atë bukurin, si do të ndjesh që është një vend shumë i vjetër? Ashtu është. E bëjmë dhe zoqë të efektin. Aj të ulemi pak tu, të të pyes, do të ulesh? Do të ulesh tu? Po, po, lirish. Këtu pra, okej. Atje, mirë. Po, jemi në emision të drejt për drejt, nuk ju më ashtrojmë në asë një sekundë.
Prandaj dhe na ndodhin gjithë këto udhëtime dhe lëvizjet sikur të jemi aty pranë jush. Na im ti e një gjenerat e re në fakt, si e erdhi puna që të jesh pjesë e konsulatës? Po, pra unë jam i punësuar në firmën private të konsulit, zotëri Merselmani, dhe ashtu ajo puna imja në atë firmë, mundësuaj që ta zhdua të visi lëvdatë, po ta cek edhe atë kualitet që ka punëtori i ti. Në me thënë dhe ashtu edhe, unë më pare jam marrë me regji, me regji filmi, gjitha ajo historie imja u mblodh, si ta them, me një vend, dhe u vërtetua se unë mund të krye atë detyrim si asistenti konsulatës. Pra edhe ashtu edhe jam, me mandat 2 vjeçarja, shpresoj zotit që edhe të vazhdohet. Pra cilat janë detyrimet e tua tani si në këtë pozit, janë detyrime diplomatike, duhet të takosh njerëz? Pra, nga aspekti diplomatik, aty edhe do hyqje ta cek edhe rolin të konsulatës, pra vetë konsulata nuk e ka atë rol direkt diplomatik si që ka ambasada. Po, ne, në fakt, tash ka fati edhe qyteti që është konsulata, ne ju ndihmojmë së pari shtetasve të Republikës së Shqipërisë që të mund të zgjedhin problemet e tyre në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Pra, më sakt, në manastir, mirë po edhe në rrethim, pse jo? Deri ku, ku i vjen atyre më afër, pra, Vall Manastiri ose Shkupi. Nga aspekti më direkt, pra ne kemi pasur edhe shumë raste me shtetas të Shqipërisë, të cilët kanë pasur probleme me dokumentacion ose në lidhje me tregti, me pa marë parasysh çka, ne atyre i ndihmojmë, i përkthejmë, i bashkangjisim deri tek institucionet adekuate ku ata duhet të shkojnë, dhe gjithashtu nëse deri këtu na janë ingerencat tona. Pra, më tutje ne nuk mund të vazhdojmë, pra i adresojmë deri te ambasada e Republikës së Shqipërisë në Shkup. Qartë, okay. E ke marrë vesh të mënyrën tash të re i konsulat? Do t'ju apakoj pakës punën? Ajo është në fakt më sakt për konsulatat e Republikës së Maqedonisë së Veriut, me sa e kuptova unë, ai lajmi u bë për të huaj, do të thotë për mërgjimtarët, të cilët duan të nxjerrin dokumenta. Dhe jetojnë jashtë Republikës së Maqedonisë së Veriut. Pra ne më afër jemi me e Albania. Po, se ne për sëri do të cek, ne jemi të lidhur me shtetin e Shqipërisë. Kjo pun sigurisht që... Dhe tani vjen që ju ndodheni në Shqipëri, pra vendet diplomatike ambientin e kanë të tillë. Pra ndodheni në shtetin në të cilin... Me të cilët bisedoni. Atëherë me çfarë ballafaqohet Naimi ose dhe Imeri, ë? Me ballafaqohet, a ke ndonjë si të mirë? Edhe Naimi edhe Imeri ballafaqohemi me shumë të mira, pra ku ka më mirë që ti ndihmosh dikujt që ka nevojë ti ndihmosh, e sidomos ti ndihmosh bashkëmbësit të tua. Pra ajo vetë fakti që i ndihmon të bëni gëzuar, të jesh dhe ti hapë edhe dyert e dashurisë ndaj kombit. Daj bashkëdhetarve. Pra, jemi të gëzuar, jemi të lumtë. Pa tjetër, sigurisht edhe në këtë kohë feste, përmendë që nesër do keni një koktej, po? Nesër do kemi një koktej, para se të ndërlidh me koktejlin, dua të cek edhe një gjë që mos keq kuptohem me bashkëdhetarët me banastirasit e mi, pra konsulata nuk do të thotë që është vetëm për shtetasit e Shqipërisë, ne atyre i ndihmojmë direkt, si që është detyra tonë, mirë po në mënyrë shumë të madhe përkrahim edhe manastirasit. Pra, shqiptarët e manastirit të cilët kanë ide të tyre dhe duan t'i realizojnë, mirë po ju duhet dikush që t'i shtyje e ta them pak? Një derë? Po, një derë, një ndihme, një dorë të djathtë, ne jemi çdo herë këtu. Gjithmonë jemi këtu, për çka e ti nevojitet, për botim të librave, po. I drejtojmë dhe ju ndihmojmë. Pra, edhe për manastirasit, në vend të parë janë ata, dyert të hapur janë të konsulatës në çdo moment. Do vinë politikanë njerëz nesër, kështu si din të mlidhen para konsulatës? Politikanët çdo herë janë të ftuar, jo se nuk janë, të gjithë politikanët, pra ne s'kemi asnjë lidhje me ndonjë parti politike, jemi të për të pavarur. Ashtu që janë të ftuar politikanë, mirë po politikanë lokal. Erdi koha pak të agrejmë zërin edhe në manastirasit. Politikan lokal, kur them, dua ta cek që janë tëftuar kryetarët e partive politike shqiptare në manastir. Pra, të japim një nivel tjetër, se jemi edhe ne faktor në shtetin ton, nuk jemi vetëm, si që edhe faktor e sot ti që e bashkove të gjithë Shqiprin në një qytet, në qytetin ton, të ndëvetimi, ashtu që edhe nesër janë tëftuar
Ние расеме емар на читети на мастери, че кан бър, че кан контрибуар, ве пикта добър текам, че нукаш бъме снеш, персоните цели не да ти вете цека, дали са такам диекор на емисион ин лайв, празо три индиери че на Хасани. Полне кам шпре, јој кам шпресам, порјам и биндур се ти дота добеш еде ма тепар се чбари индиери. Inshallah zoti ti hap dyert. Inshallah mos jem korrespondentja e vetmuar sepse kjo më vërtet më bën që të ta kuptoj se sa shumë është munduar ai, po na i besoj që gjithë shqiptarët në manastir, secili prej nesh ka përjetuar një jetë më sfiduese se sa shqiptarët tjerë. E tham disa herë gjatë këtij emisioni special sot në Happy Day që të jesh shqiptar në qytete të tjera është lehtë. Për fat të keq, ti je shqiptar sot në manastir, është vështirë dhe ka qenë vështirë edhe më herët, por është bukur dhe Naimi nuk ndihet i vetmuar. Naim, çfarë do ti japish porosi të rinve shqiptar në manastir, në Maqedoni për fund, kështu do ta mbyllim të program. Do kisha porositur vetëm të jenë kreativ, të jenë ashtu siç janë të mençur dhe mos të harojnë gjuhën. E din edhe ti, je vetë e vetëdijshme se në një nivel ka rënë edhe gjua në manastir, atë do të kisha thekur te për rrinin që të mos harojnë, gjuhë tjetër mundesh të mësesh edhe 20. Unë për vete i flas 4 gjuhë dhe i flas rrjedhshëm, mirë po shqipen e kam në zemër. Atë dua t'ja theksoj edhe tjerve, sepse e kanë edhe ata gjuhën të nënës dhe ta përmbajnë. Dhe do kisha cekur për të gjitha ata, si një ide tani duam të hapim, ti mbajnë bjemrat të pastër si që kemi ne. Okay. Pra ta heqin atë mbaresën e cila nuk na nevojitet. Mm-hmm. Kjo, këtë do ta kisha cekur në manastir, që nuk do të thotë se nëse ke ski dhe është diçka e keqe. Nuk është mbiemri, është njeriu. Unë çdo herë them atë. Mirë po, mirë po. Pse s'kan qenë Qiriazovski, po kanë qenë Qiriazi. Pra kemi mbiemra tonë të bukur, në manastir ajo pak mungon kohë të fundit, mirë po duat edhe ato porositja bashkëqytetarëve të mirë. Të bëjmë një iniciativë pra të heqim pra bashkëtesat e mbiemrave të cilat na janë imponuar. Ne identifikohemi si shqiptar. Po pra, po, sepse na ato pra bashkëtes kemi sigurisht atë efektin që ka dashur asimiluesi të na bëj. Naim, faleminderit shumë, je shembull për rinin në manastir, unë kur të pash përpara 3 viteve në krah të Imerit, thashë ky është ai djali shqiptar që e njoh nga shkolla, ku kemi mësuar në Gocë Delçev, dhe vërtet jam ndier shumë mirë krenare me gjithë rinin që e shoh se përparon në manastir. Rinia shqiptare. Dua të them edhe një gjë, në festa më e madhe është nesër në manastir. Mirë po ti, dhe ekipi tënd na bëhet festën që të jetë sot. Pra nuk jam i sigurt se a duhet kaq bukur nesër. Pak na hisove. Ditën e nesërshme na i bëre në hije pak. Ashtu? Po kaq bukur së shdjerë manastiri në emision live, jeni të vetmi që keni bërë këtë gjë dhe është do ta shkruajmë në kalendar. Wow, ta kene edhe për ide edhe me gjithë me dhjetë tje. Pas taj ti si regjisor e di këtë gjë. Po, po, rrate edhe ta ceka. Se manastiri ka njërës me kualitet, si që edhe ti. Falim dirit shumë, krenohemi me të gjithë të mirët në manastir. Dhe si shtam, bëm apel, dy gjëra. Mësojmë Shqipen, mësojmë gjuhën amtare, kultivojmë Shqipen. Jemi kreativ. Jemi kreativ. Dhe mbiemrat. Dhe ndërojmë mbiemrat. I sjellim mbiemrat original ashtu si e kemi pasur përpara se të na imponoj keqdashësi. Ose regjimet të kaluara. Ose regjimet të kaluara. Naim Alili, asistent në konsulatën e Shqipërisë në manastir, ishte folësi i unifundit. Faleminderit edhe një herë. Ishte kënaqësi, bukur dhe unë tani të akomodohem këtu sepse është ora 10 dhe emisioni ynë ka përfunduar me sukses drejt për së drejti nga manastiri në 21 nëntor në ditën e parafundit të Kongresit të manastirit. 114 vite nga dita e alfabetit ku këtu jo këtu te konsulata, po këtu në manastir, janë mbledhur më të mirët, shqiptarët më të mirë të asaj kohe për të unifikuar alfabetin shqip, ato që e shkruajmë dhe e flasim të gjithë ne sot, aseti, elementi më i rëndësishëm i identitetit, pra alfabeti dhe gjuha shqipe. Nesër do të kemi fest, ju uroj gjithve prej sot urime ditën e alfabetit, nga këtu nga manastiri me manastirasit më të mirë që patëm, i kishim drejtorin e muzeut të Kongresit të manastirit Zait Aliu, kishim dhe të vetmin Qiriaz, trashëgimtar Risto Qiriazi, i cili tregoi se si jeton në Mjeri dhe si e ka kaluar rinin e tij duke i thënë epitete të ndryshme, por ai nuk ankohet sot nga skamja, nuk ankohet sot nga ajo që nuk mund t'i paguaj medikamentet, ankohet nga ndjenja që ka si
si asgjë, pra, ndjenja inferioriteti që ja kanë imponuar sistemet të ndryshme këtu në manastir fatkeqësisht. Sigurisht kishim dhe Naim Alilin në konsulatën shqiptare në manastir, e cila është hapur nesër 3 vite. Urim edhe njëherë ditën e alfabetit, të shihemi nesër në 22 nëntor, në ditën e madhe për fundimin pra unifikimit të gjuhës shqipe. Unë nuk dua t'ju lë, por duhet t'ju lë tani. Dhe ju themi mirupafshim, ditën mbar gjithve dhe uroj që u kënaqët me ne sot në këtë transmetim të drejtë për drejtë, happy day ekskluzive nga manastiri.